Keni probleme me shikimin, konsumoni këto ushqime dhe thojini lamtumirë. E keni dëgjuar shpesh që karrota dhe frutat e perimet e tjera të cilat kanë ngjyrë portokalli ndihmojnë në shëndetin e syve tuaj. Por, në fakt, ka edhe shumë ushqime të tjera të cilat do t'ju vijnë në ndihmë në përmirësimin e shikimit. Sytë janë një pjesë e rëndësishme në jetën e secilit prej nesh, prandaj edhe kujdesi për to duhet të jetë i një rëndësie të madhe. Që ju të keni përfitime për shëndetin e syve tuaj, ne ju rekomandojmë që ju të konsumoni karrota, zarzavate me gjethe jeshile, të konsumoni vezë, të konsumoni fruta citrike dhe njëkohësisht manaferra, peshq yndyror dhe bajame, të cilët po ashtu kanë një rëndësi mjaft të madhe për shëndetin tuaj dhe jo vetëm, duke përfshirë këtu edhe shëndetin e syve tuaj për të forcuar shikimin.